Njëkohësisht, antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, zotin Xhemal Qefalia, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju, zoti Qefalia, që gjetët kohën dhe erdhët në studio. Në fakt, jam e vendosur të jemi fokusuar për situatën e rendit në vend. Ka ndodhur një ngjarje sot as pak e këndshme në Durrës. Autorët ende, pavarësisht ndjekjes së vazhdueshme të policisë, ende nuk janë kapur. A është e sigurt jeta e çdo qytetari në këto momente? Normalisht ngjarje të tilla si ajo e sot që ka ndodhur në Durrës krijojnë një farë perceptimi negativ të situatës së rendit në tërësi. Por një gjë është pozitive, ndryshe nga qeverisja e kaluar që forcat e rendit dhe policia e shtetit është kryer detyrës. Asnjë kompromis nuk ka ndaj krimit dhe ju po shikoni të gjitha operacionet, policia është e pa kursyer, është e pa ndalur deri në kapjen e autorëve dhe ndjekjen e gjithë elementeve negativ. Normalisht që ngjarja është një ngjarje tepër e rëndë, është një ngjarje që zakonisht në vështrimin retrospektiv që mund t'i bësh ndryshimit dhe rotacionit politik që ndodh në vend, ndodhin situata të tilla. Kjo nuk e justifikon as pak si ngjarje, por janë të pranishme pasi shumë element duke parë rreptësinë e organeve të rendit tashmë kërkojnë ta ngrenë në një stad më të lartë, më të rafinuar përpjekjet e tyre për të kryer akte kriminale. Do më thënë, nëse më parë ndodhte në mes të Tiranës që tërhiqeshin në çanta apo varse grash në mes të Tiranës, tashmë krimi duke u luftuar dhe duke pasur një seriozitet kërkon e sofistikohet dhe natyrisht që dhe nga ana e policisë duhet të gjetur të gjitha format dhe mekanizmat që kjo luftë ndaj krimit të jetë një luftë e pandalshme me qëllim që edhe perceptimi qytetar sipas angazhimit që ka marrë dhe Partia Socialiste në programin e saj për ta vendosur rendin të jetë një perceptim i ndjeshëm. Dhe unë kam këtë bindje, nuk dua të shmangim pyetjes tuaj, por jemi dëshmitar dhe ju si gazetare e keni ndjekur që kemi rastin e arratisës së 7 të burgosurve në burgun e Drenovës në Korçë dhe kemi një operacion të shkëlqyer të forcave të policisë e cila arriti brenda 24 orëve, brenda 72 orëve të neutralizoi krimin dhe t'i rikthej përsëri në qeli. Pra aty ku policia është e vendosur, aty ku prokrahja nga... Në fakt nuk duhet kishtë ndodhur fare. Jo, si ngjarje, nuk e kam aspektet si ngjarje nga rëkon një institucion penitenciar i cili ka varësi juridikcionale nga Ministria e Drejtësisë. Flasë për operacionin policisë. Ngjarje që ka ndodhur është ngjarje që absolutisht nuk është për ta marrë si shembull pozitiv, është ngjarje që nuk duhet kishte ndodhur. Po marr vetëm anën profesionale të punonjësve të policisë, të atyre oficerëve dhe punonjësve të cilët ju vunë në ndjekje të krimit dhe arritën ta realizojnë në një kohë rekord. Ndërkohë që kemi raste në po të kthehesh në retrospektiv në qeverisjen e kaluar, kemi individ të burgosur të cilët janë stisur dhe janë dhënë leje nga vetë punojësit e administratës së burgjeve, kanë kryer krim dhe ende nuk janë kapur, ndërsa policia e shtetit për rastin konkret veproi në mënyrë jashtëzakonisht profesionale. Dhe kjo është merit qoftë drejtuesit politik, një performancë e shkëlqyer e zotit Tahiri që unë si antar i Komisionit të Sigurisë, jo thjesht si kolegun tim deputet, por në mënyrë doja ta shpreha dhe mendimin e gjithë komisionit, ka një angazhim tepër serioz. Dhe ajo që dhe ish kolegët e mi të Komisionit të Sigurisë u bën merak pse tre të arrestuar kaluan kufirin dhe lanë mushkat, u bindën më pas pak që edhe këto të tre dhe pse kaluan kufirin u rikthyen përsëri. Kjo është një shembull për treguar që performanca e policisë, natyrisht reforma në polici nuk është një diçka që ndodh në të dhjetat e sekondet ose në ditë caktuara. Kërkon një angazhim, është e mirë që të jetë më dinamike, më e shpejtë për të mos i lënë kohë krimit që të organizohet dhe të ketë aktivitet progresiv.
Në fakt, zoti Qevalia, në opinionin tim si gazetare, puna e policisë nuk duhet të ndahet në qeverisin e PS-s apo në qeverisin Absolut. E PD-s, sepse është i vetmi institucion që nuk duhet ta ndjejë ndryshimin e pushtetit. Çka do të thotë që nuk duhet të ketë ndryshime të shpeshta, nuk duhet të ketë, domethënë, nuk duhet të ketë kompromis. Absolut. Do luftojmë krimin, do kapim kriminalët dhe çrëndsi ka se kush e drejton këtë ministri. Ndoshta ju bëni mirë, ndoshta ka pasur për të kritikuar dhe në kohën e qeverisës së Partisë Demokratike. Por duke kritikuar atë dhe duke pritur një ndryshim, çfarë duhet bëjë policia për treguar se po ndryshon mënyrën e ruajtjes së rendit dhe të sigurisë? Konkluzioni juaj si gazetare që ndiqni në vazhdimsi aktivitetin e ngjarjeve dhe të rendit në tërësi është një konkluzion i drejtë. Pamarësisht rotacionit politik, janë disa institucione të cilët duhet ruajnë performancën e tyre të një shteti solid. Por nga njëra anë kërkohet kjo që më të drejtë, jo vetëm në sektorin e policisë, por edhe në mjaft sektor tjerë teknik që nuk janë pjesë e politikës, duhet të ruajnë sa të kohë në tyre për të qenë rigoroz për zbatimin e rregullit dhe të ligjit të shtetit. Pasi shteti ka vjushmërinë e tij, nuk është të thënë që me rotacionin politik, momentin që vjen një kryeministër, shteti fillon nga e para, sepse ka dhe kjo ndikimin psikologjik. Është edhe kjo është uniform. Kjo është edhe diçka që ne po vuajmë dhe unë e thash edhe në fillim. Kjo është e vërtet, po për aq kohë sa punonjësit e policisë, qoftë të sektorëve të tjerë, janë të politizuara, nuk janë në krye të detyrës në saj të meritave dhe të performancës së tyre të qenërit punonjës policie, por janë të politizuar, qoftë në kohën e PS-s, qoftë në kohën e PD-s, flas si specialist tani, absolutisht që e pson rendi. Dhe kjo është një kohë një ngërç, por nëse thash që ka një performancë shkëlqyer drejtori i policisë së shtetit dhe ministri, e thash në pikpamje sepse njerëzit që janë ofruar të për të punuar janë njerëz profesionistë që janë hedhur në rrugë dhe janë shmangur ato individ të cilët nuk kanë pasur performancën e tyre. Ndoshta në numrin e përgjithshëm të punonjësve të policisë mund të ketë patur dhe specialist. Edhe nëse është bërë në një gabim, ne duhet kemi kurajën të themi. Ai që është profesionist duhet të qëndroj në krye të detyrës. Se pikërisht kjo vakancë dhe ky ndryshim i menjëhershëm i mjaft drejtuese ndoshta ka sjellë edhe këtë pasojë që njerëzit e kanë shumë të vështirë edhe për të adoptuar, siç ka ndodhur në statistikat e Ministrisë së Brendshme. Po të shikoni me kujdes në konkluzionet që ka paraqitur Ministri i Brendshëm, rezulton që gati 98% e punonjësve të policisë të asaj kohe, të qeverisë së kaluar, kanë lëvizur në detyra të ndryshme, dhe jo në një kohë afat të gjatë, sepse normalisht njihet ideja që për një arsye tjetër do ketë lëvizje dhe qarkullime. Por ndërkohë që ju lëvizni, do më thënë drejtusit që ishit asaj kohë, lëvizni 98% të policisë, brenda 3 muajve, kjo nuk kryon një qëndrushmëri të këtyre punojësve, sepse po ta marrësh dhe në kohën e thjesht, kështu në vlerë absolute, një punojës policie që do marrë ato dosjet e ndjekjes së krimit ose elementin kriminal që ka, do të njihet me këto dosje. Dhe në momentin që ky filloi njihet me terrenin, njihet me gjithçka, i vjen urdhër i transferimit dhe transferohet. Dhe i duhet ta bëjë edhe një tjetër punë, po të njëjtën gjë do bëj. Dhe kjo në këtë rast përfitojnë këto individ që ju e ngrini me të drejtë. Performanca e punojësve, sidomos e punojësve të policisë, e njerëzve të cilët duhet jenë të depolitizuar, absolutisht duhet jenë të depolitizuar nga kryerja e këtyre detyrave, sepse qytetarët janë shumë të ndjeshëm, aq më tepër që pritshmëria e qytetarëve është në mënyrë absolute. Por unë vërtet e shikoj që ka një angazhim dhe një ndryshim rrejësor, pavarësisht që ngjarjet janë të pafalshme. Nuk guxonte një punonjës policie të vinte gjop një deputeti të PD-s në qeverisjen e kaluar. Ndërsa deputet të PS-s... Keni marrë gjob juve? Absolutisht që kam marrë një gjob dhe e kam shtyrë, por e them që tashme policia është profesionale dhe ne edhe pse kontaktojmë me ministrin tonë, përsa i përket ne duhet të japim simbolin e individve që njerëzit vërtet jemi ligjvënës, ama përsa i përket zbatueshmërisë së ligjit, duhet para qytetarëve të tregojmë ndjeshmëri dhe përkushtim për ta zbatuar në të parët. Por kjo kërkon angazhim në mënyrë graduale. Nuk është mirë që situata të zgjasë deri në kalendarët greke, por duhet një angazhim më i shpejtë dhe më i saktë. A është mjaftueshme vetëm reforma në radhët e policisë, zoti Qevalia, apo duhet të ketë ndryshim edhe në kuadrin ligjor? Absolutisht që ka nevojë dhe ndryshim në kuadrin ligjor. Janë një sër ligjesh që duhen ripar. Nuk vendoset, nuk ka vuajtur ndonjëherë vërtet Shqipëria për ligje, por në
sektorin e rendit dhe sigurisë kërkohet patjetër ndërhyrje edhe në këtë kuadrin ligjor për të vendosur gjëra jo invazive, gjëra tolerante, por për të qenë preciz në zbatimin e rregullave të ligjit. Dhe kjo ka një farë gërshetimi, sepse nuk duhet marë policia e shkëputur nga organet të tjera të drejtësisë, sepse nëse sot ke individ punonjës policie që rendi për të krapur kriminalin, dhe nëse drejtësia toleron, atëherë kemi një dekurajim të forcave të policisë për përmbushjen e detyrave. Dhe kjo stonon, edhe kjo krijon një farë hilariteti edhe në radhët e punonjësve të policisë. Një shtet i konsoliduar kërkon edhe një polici të konsoliduar, por kërkon edhe një drejtësi të konsoliduar. Kërkon një prokurori ti të shkojë gjërave deri në fund, një gjykatë e cila të mos tolerojë dhe të mos ndodhin siç ndodhin ngjarjet që janë bërë tashmë publike, dhe këtu përfitojnë individ të cilët ndoshta sot edhe padrejtisht gjenden në qelitë e burgut. Gjenden ato që janë kapur për të vjedhur një celular apo ka pak pusetash, ndërkohë që individ të tjerë, siç ndodhin ngjarja sot, mund të kryen veprime që sjellin pasoja të rënda. Që kuadri ligjor natyrisht që është i domosdoshëm, unë jam në dieni të nismet të tillë nga ministri Tahiri, që pa tjetër që do vidhe në Komision të Sigurisë. Besoj ka lidhe dhe me ndryshimin e sistemi të gradëve, për jo? Natyrisht, kjo i përket mënyrës organizative të policisë, por edhe në një këndvështrim më të gjërë përse i përket dëtyrave, sepse punojësi i policisë nuk duhet parë si një gardian në thojza i qytetarit. Punojësi i policisë duhet tjetë edhe një bashkëpunëtor i shkëlqyer me qytetarët, ashtu siç ndodh në mjaft vende. Nuk është vetëm ai polici që i mëson fëmijët haje bukën të keqen mami se është policit e dera, por duhet jetë një punojës policie gjithë përfshirës, një punojës policie i cili të jetoj në komunitet, të marë informacion në komunitetit dhe të shërbej komunitetit. Jo të ndodhi që punojësi policisë të shkoj dhe të qëndroj të rditë në lokale dhe mos japja si informacion. Prandaj, në këtë këndë vështrim të shikohet një hapsir që punojësi policisë të jetë një personalitet dhe një person i cili të mbarti dhe vlera qytetare, por një kohësisht edhe edukative. Dhe këtë ka bërë më së miri dhe në programin e qeverisë, në buxhetin që miratuam, është për herë të parë është bërë një trajtim kaq i veçantë të këtyre punonjësve, me trajtimin, qoftë trajtimin buxhetor të rrogave të tyre, por qoftë edhe në veshmbathje, në teknikë, ka shumë gjëra dhe element që ndikojnë në një performancë policie serioze. Paga ka filluar të rritet që nga janari? Absolutisht ka filluar që nga janari dhe punojësit e policisë, ndryshe nga gjithë punojësit e administratës shtetërore, kanë një privilegjë të jashtëzakonshëm që kanë një rritje dhe kjo përmbush edhe një angazhim të Partisë Socialiste në programin e saj për rritjen e rrogës dhe për të pasur një punojës policie me performancë, me uniformë, me mjetin, me gjithçka dhe trajtimin e tyre. Sepse nëse ne do lejmë sot një punojës policie që të ndjeki krimin me mjetë, që të themu? Ose si ai rasti që i keni përmendur ju, zotë Shqeveria. E kam përmendur me bicikletë, para 5 muajsh në këtë studio. Më vjen mirë që ju e keni mbajtur shënim që punojësit policisë dilin në mes të qytetit dhe shtynin makina se s'kishin naftë. Ndërkohë që tjetri kanë super makina dhe nuk pretendohet që të kapet autori që kryen krimin. Që kjo kërkon, natyrisht ne nuk kemi një shtet aq i pasur sa të marrim gjithë shka dhe të jabi, por ne po jabim indice dhe sinjalet pozitive për të kryuar një polici profesionistës, një polici e cila të jetë në zbatim të dëtyrës dhe të trajtohet si e tjilë, sepse është kudo kur ne kemi nevoj të rasim policin. Ato janë të monitoruar gjatë gjithë kohës, në bulevard, kur ndodhë krimi, në gjithë aspektet. Që dhe trajtimi i tyre duhet, edhe familjarët e tyre duhet, dhe më thënë të ndjehen të sigurt, sepse një punojës policia që nuk ndjehet e sigurt, që nuk ka mjetin, që nuk ka armën, që nuk ka uniformën, që nuk ka performancën ati, natyrisht që nuk do të akryjë detyrën me rendimin. Zotë Shefalia, për të rritur shkallën e zbulueshmërisë, duhet me pa tjetër edhe një bashkërendim i gjithë institucioneve në rastin konkret me shërbimin informativ kombëtar. Në informacionit që ju keni, a ka një shkëmbim informacionit të mirë, sepse sa herë që mungon ky lloj shkëmbim informacionit, ky lloj komunikimi, le të themi, ndodhin ngjarje, zbulueshmëria është më ulët, domethënë ka një çoroditje të rendit. Është e vërtetë dhe sinqerisht më vjen mirë që janë pyetje tamam profesionale, të cilët si antarë i Komisionit të Sigurisë
naturisht që i ndeshim në mjaft takime. Është e vërtet që bashkëpunimi është një domosdoshmëri kryesore për mbushjen e detyrave. Nëse do të rohem tani, sepse normalisht nuk është që ne duhet mbatemi me mazhorancën e kaluar, ambicjet tona duhet të jenë për të kaluar këtë vështërsi, por koha është relativisht e shkurtër dhe unë do të rohem të kthehem disa herë për të bërë dhe krahasime. Nëse kemi parasysh që marrëdhëniet ishin të ngrira me drejtorin e shërbimit informativ për aq kohë që drejtonte zoti Shaqiri, kryeministri nuk komunikonte absolutisht, nuk komunikonte as me prokurorën e përgjithshme, keni parasysh rastet e ofendimeve dhe sharjeve që për studion dhe për teleshikuesit tuaj nuk do doja që ti përmendja. Domethënë kishim një far çorganizimi të organizuar, nëse mund të shprehemi kështu. Shikoj që kemi parë lëvizjet që ka bërë dhe kryeministri Rama, por edhe ministri Tahiri për të pasur një bashkëpunim të suksesshëm edhe me prokurorinë e përgjithshme dhe me shërbimin informativ. Normalisht që paktën pra që informacion që disponojnë nuk mendoj që janë në shkallën më të lartë, por dëshira e mire qeverisjes dhe ekipit drejtues që sot drejton në Ministrinë e Brendshme është për të pasur një bashkëpunim, se vetëm kështu mundet që autorët e krimit të zbulohen dhe të jenë më të lehtë për të identifikuar. Kuptohet që ka nevojë për të bërë dhe disa ndërhyrje dhe në ligj, sepse disa gjëra stonojnë, ndryshe kur janë hartuar ligjet qoftë për shërbimin informativ, qoftë për policinë e shtetit, janë parë jo në kompleks, por janë parë si të ndara, të veçura. Mund të ketë përplasje kompetencash. Edhe ka përplasje kompetencash dhe ka nevojë për një harmonizim midis këtyre akteve që normojnë punën e punonjësve të policisë dhe të në tërësi për organeve të ruajtjes së rendit. Pra thashë themet për një iniciativë për ndryshimin e kreut të shërbimit informativ shtetëror, nuk janë të vërteta? Shiko, nuk jam këtu për të bërë skupë dhe për të lënë juve arsye që deklaroa që do lëvizë drejtori i shërbimit, kryetari i shërbimit informativ. Absolutisht jo, për aq kohë unë përmenda dhe më parë që ne jemi për të para ato njerëz të cilët janë profesionistë në kryerjen e detyrës, unë thash që kuadri ligjor ka nevojë. Nëse gjatë kohës do ketë stonime për mos përmbushje të detyrave, normalisht nuk është ndonjë habie e madhe që të ketë lëvizje, pse jo? Ishte drejtori i shërbimit informativ e mori vesh shkarkimin kur po ikte me pushime, ju e dini besoj, apo jo? Që vajte një propozim tek presidenti, presidenti nuk priti as që të thahet boja, e firmosi. Kjo nuk është se unë duat, e ka shprehur dhe kryeministri dhe ndofta ndonjëherë bëhemi të mërzitshëm kur përmendim pa ato fjalë. Përvojën negative që ka pasur qeverisja e kaluar nuk do shërbej si imitimi atyre, se çupapa saj. Po natyrisht që gjërat do shikohen në perspektivë, me idenë e mirë për të përmbushur dhe për të realizuar të gjitha detyrat. Zoti Falia, si ju është dukur performanca e qeverisë në 100 ditët e para? Nisur kjo dhe nga një lloj opinioni që ju thithni gjatë takimeve të shpeshta që bëni me elektoratin tuaj. Shiko, që të jemi sinqert, mos jap një përgjigje kështu alla politike, domethënë, thjesht nga kontakti që të vazhdueshëm që kam me mjaft qytetarë dhe me mjaft votues të mi, të cilët kanë votuar. Të them të mi sepse qytetarët momentin që zgjidhet që vetëm kohën e fushatës janë të ndarë, pasaj janë të barabartë, sepse ndjeshmërinë e tyre për gjithçka është e barabartë, si rruga, shkolla, siguria janë të barabarta. Normalisht pritshmëria e njerëzve është gati shumë e madhe. Më besoni që njerëzit presin shumë edhe padurueshmëria e tyre në disa raste i kalon kufit, sepse të lodhur nga mbi ngarkesa e qeverisjes kaluar, kërkojnë që rezultatet pozitive t'i prekin me njëherë, t'i realizojnë me njëherë. Dhe ka sugjerime, ka pse jo edhe disa vretje për përmirësimin e punës, por në tërsi janë të knaqur sepse shikohet një tendencë e drejtuesve të lartë të qeverisë për të qenë të barabartë për para ligjit, dhe shembujt tashmë ndoshta janë kuptim plot, dihet që ne po japim mesazhin që kushdo është i barabartë përpara ligjit. Kushdo që shkel ligjin duhet përgjigjet, pavarësisht i subjektit politik.
Dhe kjo I jep një farë shpresë qytetarëve, që deputeti më së fundi është I barabartë me qytetarin, qoftë shkelja e rregullave të sigurimit, qoftë tek mosbatimi një rregulli, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Natyrisht ato kërkojnë më shpejt, kërkojnë që zhvillimi ekonomik të jetë më madh, që se këtë ka bërë qeveria jonë, më është treguar më korrekte, ka parasysuar gjendjen në mënyrë reale. Ne nuk pasmi qenë në disa raste, duke dëgjuar shpesh antarë të kabinetit kaluar që jemi pas Gjermanisë, në disa raste më ka vajtur dhe mua mendja, thua vërtet jemi pas Gjermanisë, nga që ishte tipur. Por fakti tregoj që gjendja nuk ishte e tillë. Aq më tepër në organet e sigurisë kombëtare, në Ministrinë e Mbrojtjes, në Ministrinë e Brendshme, situata ishte gati e pa, nuk dua të dekorajoj punojësit që punojnë policisë e pafalshme. Të pretendosh që ke rezerva për emergjencat civile dhe të kesh vetëm 570 dollarë, është e pafalshme. Është e pafalshme. Jo më të pretendosh për naftë, jo më të pretendosh për mjetë, jo më të pretendosh për uniforma e për gjërat e tjela. Është një situatë që gjëja më e mirë që ka bërë kjo qeverisje këto 100 ditë, është që ka qenë shumë transparente me qytetarët. Qytetarët tashmë e mësojnë, e kanë mësuar që situata kjo është gjendja reale. Edhe ndoftë ajo çmimi I naftës vërtet edhe unë nuk jam komod që rritet çmimi I naftës. Jo vetëm juve, se ndoshta rroba një deputeti edhe e përballon. Por duke qenë se jeni zgjedhur nga një zonë e cila merret me punë bujqësore. Absolutisht. Absolutisht që ka. Domethënë duke qenë se qeveria e shpallë këtë si një nga prioritetet e saj të fushatës. Nuk është problemi që mund të bëhet, për sa I përket me që e kishit të pyetjen drejt për drejt te problemet bujqësore, ka një subvencion që do I bëhet naftës për sa I përket problemit. Një skem që ende nuk është miratuar. Një skem që është aplikuar dhe do të vihet në zbatim. Po them në tërësi vërtet këto janë të ndjeshme për qytetarët. Por ajo çka është rëndësishme, ne ju kemi thënë qytetarëve se cili është realiteti. Ju kemi thënë cili është realiteti në këto vështërsi që ne ndeshemi sot, por ju kemi thënë dhe cila është ambicia jonë që kemi. Sepse vërtet ajo ndjen edhe unë ndjej thashun rritjen e çmimit të naftës. Parama ndjej dhe këtë tjetërën që në përshkolla ka pasur mësus të cilët nuk kanë qenë të profilit, që mësus I muzikës jepte edhe matematik, jepte edhe letërsi, bënde edhe vizatim. Do me thëmë që të janë drama... Që si ka mundësi të përbuaj një mësus për muzikën, një për vizatimi dhe një tjetër për fizikulturën, zotë Qefalia? Shiko, po më qofë se do t'im lidhim të mësusut, Klara, që të gjithë këto do t'im lidhim vetëm këtu në Tirana, se këtu afër shkollës tuaj, të 23 nëndore, si quhet kjo shkolla, nuk e di si quhet unë bas televizionit tuaj, në të rrish po, por nëse në mjaf zona, ne nuk do qonim sepse të afër me miqtë e tyre duhet ishin Tiran, dhe aji muzikës në Zalbastar, apo në Baldush, apo në një zonë tjetër, të një rrethi tjetër, I muzikës I jepte dhe matematikë, kjo është e pafalshme, sepse që aty fillon, arsimi është kryesore edhe për mbrojtjen e shoqërisë. Nëse nuk ke një arsim të kompletuar që këto individ nesër që do jenë në krye në drejtim, dikush do jetë bëhet gazetare, dikush do jetë deputet, po në qoftë se do vit I deformuar me këtë arsim natyrisht që edhe shoqëria do jetë e deformuar. Dhe pikërisht këtë po bëjmë. Ne nuk na ngarkonte askush për reformën arsimore që drejtuesit e drejtorive të arsimore të rrethave duhet ishin me konkurs. Po pra, po një proces që edhe është kritikuar. Po shiko, çdo gjë, që shumica e drejtorëve kanë qenë drejtues të Partisë Socialiste. Nuk mund të heqësh të drejtën e konkurimit atyre, ama është bërë publike. Nuk në kompetencat dhe po të shikosh me kujdes të gjithë udhëzimet dhe ligjet që ka ministri arsimi Zoja Nikolla, që ka treguar vërtet një ambicie të jashtëzakonshme për ta çliruar shkollën nga politika, nuk e detyron as pak. Është kompetencë ekskluzive e ministres për të firmosur për drejtorin. Në fushat ose para fushatës, kemi parë eksponentë Partisë Socialiste që kanë dalë në konferenca shtypi nga selia e Partisë Socialiste dhe kanë kritikuar faktin që ministri I atërshëm I arsimit ka emëruar në krye të drejtorive arsimore kreun e Partisë Demokratike, ka qenë rasti I Elbasanit. Tani, duhet kemi një standard, ose le t'i lëmë edhe ata tjerë që do vinë nesër në pushtet dhe t'i japim të drejtën, që kush është I afër ta fitoj këtë. Shiko, thash, në optikën e gazetarit natyrisht e shikoni me këtë ndështrim dhe kritik, por kini parasysh një gjë, që në shembullin e parë dha me avokatin e popullit. Ne kishim marë garancinë edhe nga majorancat saj kohe, që I kishim numrat.
por bëm një konkurs publik. A ka nevoj për të ripar mënyrën se si të zhvillohet konkursi që t'i shmangësh këtyre, por nuk mund të përjashtoj një individ që është drejtues partie momentalisht dhe ka të gjithë performancën e duhur për të qenë në krye të drejtorisë arsimore, se kam këtë të drejtë, sepse dëgjoj sot drejtuesit të Partisë Demokratike thonë për drejtorin e policisë ka qenë numrues, por ka qenë qytetar i lirë në radhë parë. Dhe si qytetar i lirë ai është bashkuar dhe ka kryer një detyrë që do të kryej dhe qytetar. Policia ka të ndaluar me ligj të mos jetë. Por ndërkohë ai nuk ishte në polici. Pra aq kohë sa ishte policia ai nuk duhet përmbushi asnjë detyrë qytetare. Ne po synojmë që zgjedhjet të vendosim njerëz që të mos jenë fare politizuar. Ti numërojn votat dhe rezultatet e zgjedhjeve ta nxjerrin njerëz profesionistë siç kanë në mjaft vende. Pse duhet paragjykojmë ne që po shiko, ne kemi dhënë një shembull për ta kuptuar qytetarët dhe televizionistët tuaj. Ish kryetari im i Komisionit të Sigurisë, deputeti i nderuar Leonard Demi, antari i Partisë Demokratike, antari i kryesisë Partisë Demokratike, për performancën e shkëlqyer që unë ndjej një respekt dhe e falenderoj nëse më ndjek, të shkëlqyer të drejtimit të komisionit, një performancë e cila është vlerësuar edhe nga ndërkombëtarët, sot është marrë dhe është kaluar ambasador në NATO. Kjo tregon që kjo tregon, forcat politike duan zoti Shefalia. Jo, kjo tregon, jo forcat politike. Kjo tregon që një forcë progresive siç është Partia Socialiste, njerëzit profesionist i vlerëson dhe i respekton sipas nivelit dhe sipas standardeve që kanë. Këtë gjë, imagjinoni juve që në kohën e PD-s të merresh një deputet i PS-s dhe të çohesh ambasador në NATO? Absolutisht jo. Jemi ndryshe. Ja, sepse ka kuota në këtë në përzgjedhjen e ambasadorëve. Ka kuota politike, ka dhe kuota që vijnë nga nuk mund të ndodhte që një antar i kryesisë i Partisë Socialiste të dërgohesh ambasador. Këtë e bën vetëm Partia Socialiste. Ne jemi ndryshe. Ndaj dhe u votuam më shumë. Ndaj dhe kemi edhe shumë për të bërë. Absolutisht nuk pretendojmë që i zgjidhëm këto probleme me 100 dita, me 200 dita, apo 300 dita. Ju thatë që një pjesë e mirë e zgjedhjeve, zoti Shefalia, i presin më shumë. Në çfarë drejtimi presin më shumë? Presin më shumë investime në shkolla, në rrugë, në radhë të parë njerëzit janë sensitiv të ndjeshëm shumë ndaj rendit të sigurisë. Në radhë të dytë kërkojnë që të dalin nga guacka e varfërisë absolute që i ka pllakosur. Të kenë një rrezë shpresë. Në radhë të tretë kërkojnë që shumë nga angazhimet që ka marrë Partia Socialiste për sa i përket mënyrës së arsimit, mënyrës së shëndetësisë, premtimet të bëhen më shpejt, të realizohen më shpejt për të pasur një shëndetësi falas, për të pasur një trajtim mjekësor sipas nevojës, janë një sër premtimesh. Por këtë nuk janë bërë premtime dhe unë jam i bindur që edhe juve në ju sillen në kujtesë, nuk janë bërë premtime as brenda 6 mujorit të parë, as brenda 6 mujorit të dytë. Po, kur janë pyetur gjatë fushatës përfaqësues Partisë Socialiste thoshin do bëhen direkt, që me ja, miratimin e buxhetit të parë. Shikoj, keni parasysh me që ju fokusuan dhe si antari i Komisionit Sigurisë u solla në vëmendje mjaft gjëra që ka në iden qoftë drejtuesi i Ministrisë së Rendit, qoftë drejtori i policisë. Ne kemi premtuar që brenda 300 ditëve do vendosim një polici të standardeve europiane. Edhe këtë po e japim sinjalin. Sot, në rrugët e Tiranës, si keni parë, punojnë së policisë në mënyrë absolutisht profesionale. Nuk do të adhia i, jam unë deputeti i PS-s, apo je i deputeti i PD-s. Dokument. Urojmë që kjo do të vazhdojë, zotë Shefalia. Absolutisht, jesh e bindur dhe do jesh shumë e kënaqur, Klara. Dhe një pyetje të fundit fare, në lidhje me përfundimin e mandatit të kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Rama, do ta votoni prapë në krye të PS-s? Shiko, kjo është një problem, shiko që ju shqetëson normalisht që ka një kalim afati, por kjo është një gjë më së normale, që ndodhë në një situatë të tilë. Zoti Rama ka treguar që është, ka qenë në krye të një ekipit të suksesshëm që doli fitues dhe ka marrë një vot plebiscitare në gjithë Shqipërinë, sepse votohet edhe ekipi, po votohet edhe lideri. Kështu që absolutisht është një formalitet ndoshta që do të ndodhë, jo formalitet si që ndodhi i emruar nga partia që është në opozitë, por do bëhet një zgjedhje konform të gjitha rregullave, ashtu si që ka bërë, sepse Partia Demokratike për herë të parë dhe pati kontestime. Nësa Partia Socialiste ka të reguar që di të votoj
qoftë për kryetarin, qoftë për anëtarin e organizatës dhe për gjithçka. Kjo që ju mos u shqetësoni për këtë, se shpejti kjo procedurë do të bëhet. Normalisht, unë prandaj me që keni këtë punë dua t'u qetësoj që të merrni me ca punë tjera, se kjo punë natyrisht që do gjej zgjidhje. Zotë Shifalia, meqenëse folët për ekipin, ka zëra që do të ketë ndryshime në ekipin qeverisës, si mbështesni këtë nëse do ketë? Ka shpejt. Tani, kjo është, ja keni lënë zotit Rama këtë në dorë, apo jo? Normalisht që kryeministri e ka dhe me kushtetut mënyrën se si e ndërton kabinetin qeveritar. Unë jam i bindur që zotit Rama ka të gjitha aftësinë e ti për të menaxhuar dhe për të kontrolluar punën e çdo ministri dhe nëse do jetë nevojshme, pse jo. Por të paktën, si pas mendimit tim personal, sepse kryeministri ka zëvendësat e ti dhe mund bëjë dhe deklarime personale, absolutisht ka një performancë shkëlqyer të kabinetit qeveritar, deri në momentet të tanishme, ka ministrat të cilët ruajnë jo vetëm raportet komunikimit midis deputetve dhe elektoratit të zonave, por ju po e shikoni që mjaft deputet, ministra, për të përmbushur mirë detyrën, kanë dorëzuar dhe mandatin, dhe kjo nuk është një tjetër angazhim. Është një premtim, gjithsesi. Është një angazhim, ja, pra, pikërisht ju si përmendni premtimet. Edhe angazhimet që janë konkrete. Edhe kjo tregon që kjo nuk është një gjë që kthehet në të mira materiale për qytetarin, zotë Shifalia. Edhe kthehet në të mira materiale, jo, të mira materiale në mos kuptoni vetëm se ka dhe një faturë të rrogës, sepse do ketë faturë për të vajtur deputetët faturë. Po edhe një individ nuk mund të lini më dot edhe ministër, edhe deputet, edhe antar kryesie, edhe sekretari përgjithshëm, edhe të gjithë. Këto do ta shikojmë nëse do ta lini apo jo kur të bëhen zgjedhje brenda Partisë Socialiste. Absolutisht do ta ndiqni dhe këtë do mbetni shumë i kënaqur. Zotë Shifalia, ju falenderoj shumë që ishit sot në studio dhe uroj suksese. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ishim me deputetin e Partisë Socialiste, njëkohësisht antarin e Komisionit të Sigurisë Kombëtare, zotin Xhemal Shifalia, nga unat në mirë, shihemi sërish nesër.